Me Luan Zykën, kryetari i komunitetit shqiptar të Selanikut, pedagog ndajm këtë mëngjes një bisedë. Mirë se vjen zoti Zyka, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit për kohën tuaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit edhe unë për ftesën që më bëni. Zoti Zyka, fitore dhe një mesazh të rëndësishëm e kanë përshkruar mediat e Athinës, mungesën e ftesës dhe mungesën e kryeministrit shqiptar Rama në Athinë. Ju e shihni si të tillë përpara se ndalemi më pas edhe tek mesazhet në këtë darkë informale? Pa, pa tjetër, që ofse do një mendimin tim personal, natyrisht që shofë dhe të rëndësishme këtë incident, më thonjë sa diplomatiko me mesaje politike, më stesën e kryeministrit, po të kemi parasysh që shtuar presidenti nga Shqipëria. Dhe duke parë në një plan më të gjerë, do të kemi parasysh që shtuar dhe kryeministri Kosovës. Kështu që si çdo gjë në Ballkane dhe kjo lëvizje duhet parë në shumë plane dhe jo vetëm në një plan. E ke qarë se ku është thellësia këtyre mosmarrëveshjeve, ose më shumë çfarë do sjelli kjo ftoje, ose kjo përplasje, ose këto në thojë dhe incidente diplomatike që ndodhin midis Greqisë dhe Shqipërisë. Ky është mendimi im që mund të them tani. Po, por u ftua presidenti dhe jo miku apo vllai Rama, siç përshkruaj marrëdhënia mes Mitsotakis dhe Ramës, paktën deri në dhjetor të vitit të shkuar, kur ky fundit vizitoi Himarën dhe u prit nga Rama, atje u përcoll nga Rama, atje u shoqërua prej tij. Tani përleshje të mëdha janë me disë shpisë, brenda shpisë, dhe se të mos me disë glezëve. Që që duke ku nga këtë folklorizm politiko, diplomatik, shqiptar, e në politik nuk ka miqë, ka vetëm interesa. Natyrisht, neve që jetojmë Greqi dhe mua, që kam 20 vjetë, nuk po vjen mirë që me disë dhe vëndeve, ndodhin të tila në thojë zë incidente, sepse kjo të regon që këta miqë, ose këta vlezër, ose këta kojta shtetësh, nuk e di që farë bisedojnë, ku bisedojnë qoftë dhe jo formalisht, nëse nuk bisedojnë për të tila probleme. E si mund të dili një problem i cili në për një të huaj ndaj marrëdhënies së shqiptarëve greke, quhet një incident i thjeshtë i kryetari i bashkisë. Ja pra fakti tregon që nuk ka i thjeshtë. Ka thellësi ky problem, unë e kam të dhërë të tjera dhe mendimi im është që me disë dy vendeve duhet të ketë një dialog më të sinqertë dhe shumë planësh, nëse duan të dyja vendet të jenë të sinqertë me njëri tjetrin dhe mos kenë probleme të tilla të cilat për mua dalin nga sirtarët e mykur ballkanik të fillimit të shekullit 20. Tani çështja Beleri është thjesht një pretekst për të mos i patur këto marrëdhënie të sinqerta, sepse të paktën i referohem edhe njëherë mediave greke në përshkrim të takimit të djeshëm, Shqipëria kaloi kufirin me çështjen Beleri. Mjafton një çështje e tillë për të rikthyer këtë marrëdhënie të nder mes Athinës dhe Tiranës zyrtare apo ka diçka më shumë që ndoshta ne publikisht nuk e dimë? Ani, unë nuk jam brënda gjerave që të shikoj odhësirat e thelsisë të këtyre dhe nëse do një mendimi ti personal, naturisht, ka një asimetri ndjekin dhe personit në fjallë, asë për personit, por unë besoj që problemi nuk është për këtë person. Problemi është më i thellë dhe sinqerisht mua më vjen keq, po ndodhe që ka këtu në 100 vjetë që ndodhë me disë vëndëve balkanike që dalin të tila për tekse për të shprehur të tjera gjëra të nënveshme, ose politika cilat nuk janë sqaruar, ose marrëdhënie cilat nuk janë sqaruar me disë dy vëndeve dhe dy popeve që më vërtet unë e besoj që janë dy popuj më tafër të Balkarit. Ne nuk kemi popull më tafër se greket dhe greket nuk kanë popull më tafër se ne. Po ja që mungesa e politikës, mungesa e marrëveshjeve, mungesa e sekuritetit të marrëdhënieve, edhe pluset të tjera na çon prapë në ditët më të mugëtira të marrëdhënieve shqiptaro-greke dhe në konceptimin tim del prapë ai Ballkan kaos etnik, ai Ballkan i sherrëve, ai Ballkan i incidenteve dhe ai Ballkan i pretekteve. Pretekste ka shumë për mos të shkuar me njëri. Problemi është duhet të shkojmë me atë njëri ose me atë vend ose me atë popull. Këtu duhet i shkojmë këto përpjekje. Çfarë do ndryshon të zotë Zykaj prania e Ramës në këtë takim të ditës së djeshme, duke e ditur rolin që ai merë gjithë një në tryeza apo në takime të tila, këtë herë ka patur edhe Albin Kurtin të pranishëm aty, për të mos folur më pas edhe për çështjen Serbi-Kosovë që edhe djem bizotroj në këtë takim të Athinës, me Vučić që kërkoj shpjegime se pse Kurti ishte i ftuar, ndoshta do të ishte një moment takimi edhe mes Kurtit dhe Ramës, pra gjithnjë Ballkani në të tilla tryeza mbizotëron edhe pse vëmendja duhet shkojë tek integrimi
Çfarë do të ndryshonte prania e Ramës në këtë takim brëm? E para do të kemi parasysh që ky takim i djeshëm ishte një takim jo formal dhe po të shikojmë mirë hartën e vendeve që u përfaqësuan takim, shikojmë që këtu u përfaqësuan të gjithë vendet e detit të zi dhe të Mezdheut lindor dhe perëndimor duke shikuar nga ana nga vind dielli. Domethënë nga Ukraina, Moldavia, Rumania, Bullgaria, Maqedonia e Veriut, Greqia, që ftuan gjithë këto vende dhe në kufi deri atje ku lak Adriatiku. Këtu më gojë vetëm kryeministri Rama, por unë nuk do prisja takimin e Athinës që takohen dy vëllezër si Rama dhe Kurti, dhe kjo mua më ofendon. Dhe është ofenduese për shqiptarët që të dy kryeministrit shqiptar të gjejnë ose të shfrytëzojnë takimin ndërkombëtar për të takuar. Nëse ka arritur deri këtu puna, atëherë të dy qeverit e kombit shqiptar do t'i vënë gishtin kokës. Kjo është turp kombëtar që duhet presim ne një takim ndërkombëtar për të takuar kryeministri Kosovës me të Shqipërisë. Megjithatë, dihet mungesa e kryeministrit Rama, nuk më them dhe unë gjithë për masën e kësaj e këtij incidenti, është era parë në histori besoj ballkanike që ndodh ky incident me ai stadion, me atë që kanë parë në histori nga paktet ballkanike që janë bërë. Mund mos ftohet një vend, por mund ftohet një kryeministër, por këtu ka edhe diçka personale, ndoshta ka marrëdhënie personale që mungesë të sinqeritetit, mungesë të dialogut të sinqertë. Çështja përsëri nuk është thjesht diplomatike, e theksoj, është politike dhe janë, nuk e di, në thonjë se do quhet absurditet ballkanike, po nuk është kështu. Do të jemi realist. Ky është kaosi ballkanik i cili fatkeqësisht akoma nuk po qetësohet. Dhe duke e njohur politikën e këtij kaosi ballkanik, por në këtë rast konkretisht për Athinën edhe për Tiranën zyrtare, mendoni se do të zgjasë kjo marrëdhënie e tensionuar të paktën e këtyre javëve të fundit? Dhe këtu kujtoi edhe protestën që u organizua javën e shkuar në Himar, ku morën pjesë dy kryebashkia grek, sepse duket se kjo i rindezi pak edhe më shumë ato tensionet. Ajsa Rama tha se ngjarjet e tilla mund të sjellin, e citoj, pasoja regresive në rindezjen e toneve nacionaliste dhe urrëtie ndërmjet dy vendeve, duke e quajtur madje edhe unikale në historinë e Europës. Çfarë rrezikohet nga ky moment dhe në vijim në marrëdhëniet mesotaqe së Rama, por edhe Athinë-Tiranë pa diskutim? Unë do bëja një parafrazim të marrëdhënieve midis vendeve dhe popujve, jo vetëm midis këto Shqipëri dhe Greqi, por kudo midis popujve, do bëj një parafrazim ligo pak si të ashpër, por unë kështu e perceptoj si punë e lavave vulkanike që janë në tokë dhe ne shohim vetëm tymër që dali këtu e atje, por politika duhet të shikojë thellësinë e këtyre tymërave, duhet të studiojë nga kanë prej ardhur këto tymëra. Ky shpërthimi i energjisë nga brenda marrëdhënieve, domethënë duhet shikuar në bërësi të marrëdhënieve të dy vendeve, se sa këto incidente në thonjza diplomatiko, juridike, gjyqësore, etj., cilat janë ana e dukshme e problemit. Në problem është thelësia këtyre, arsyeja këtyre, shkaku i këtyre, dhe po në fundit ku çojnë këto. E kuptoj. Profesor, a është një çështje e ndjeshme kjo për shqiptarët e Greqisë që nesër mund të përkthehet edhe në pengesa? Flas gjithnjë për atë të kryebashkiakut të Himarës, meqense pati një reagim një ditë më parë edhe nga Athina zyrtare për faktin që Beleri do të vijojë të qëndrojë në burg, kësisoj nuk do të mund të betohet. Mund të përkthehet në një shqetësim real për shqiptarët në një të ardhme të afërt, apo jo, nuk është kaq e ndjeshme? Unë ju përgëzoj juve, ju personalisht dhe televizorin tuaj dhe shumë kanale televizive në Shqipëri që jepin për mas të çështje. Mirë po, jam i pakënaqur nga qëndrimi jo sqarues i Shqipërisë, sepse në Greqi ka një tymnaj arsyet e tokave të Bregdetit, arsyet këto. Shqipëria duhet të jetë më e qartë, më mediatike të sfigoj çfarë do thotë ti kryetari i bashkisë në Shqipëri. Çfarë do thotë, çfarë është Himara dhe zona e Himarës? Këto gjëra nuk kanë dalë në shtypin grek. Nuk janë bërë të qarta në shtypin grek kush janë autoriteti një bashkie në Bregdetin shqiptar. Sa lidhet kjo me investimet? Sa lidhet kjo me oligarkët? Po pse? Shqipëria duhet ta bëjë këtë, Tirana duhet ta bëjë, qeveria e Shqipërisë? Po patjetër, ky është problemi i Shqipërisë. Shqipëria duhet ta bëjë qartë opinionit grek,
me gjitha mënyrat e veta promovuese mediatike, ku janë autoritetet e një bashkie dhe çfarë do thotë bashkia e Marrës, çfarë do thotë minoritet, çfarë do thotë homogjen, çfarë do thotë dy linguistik e tjera e tjera. Kto nuk dalin nga Shqipëria. Nuk mjaftojnë disa biseda televizive, qoftë edhe 5 minuta me mua ose me të tjerë që kanë i njohin këtë çështje. Pasi unë kam parë televizionin shqiptar, unë kam thënë mendimin tim para 3 muajsh, ndoshta edhe ke ju, nuk më kujtohet tani, në televizion e kanë thënë që nuk është kaq thjesht këtë çështje. Kam dëgjuar edhe se tentojmë të rilidhemi edhe njëherë me zotin Zyka. Me një fqinjë, dakor, ti jemi, më dëgjoni, me një fqinjë të tillë si Greqia, me një fqinjë të tillë si Greqia që ke marrëdhënie shekullore, me një fqinjë të tillë që ke gjithë të marrëdhënie ekonomike, kulturore, njerëzore, me këtë mas të madhe shqiptarësh që këtu nuk lejohen më ndëlirësira dhe bosullëqe të tilla, qoftë edhe mediatike nga ana politikës shqiptare. Kështu që para duhet bërë qartë në Greqi, çfarë do thotë ish kryetar bashkie i Marrës në Shqipëri. E dyta, në asnjë mënyrë në këto marrëdhënie nuk duhet të fusni dhe të fusim faktorin shqiptar në Greqi. Faktori shqiptar në Greqi nuk është pasojë e marrëdhënieve ndërshtetërore, e kam thënë edhe tjetër Shqipëri-Greqi. Është pasojë e sakrificës, e mundit, e trimërisë, e punës, e sakrificave të mëdha të migrantëve shqiptar. Duhet këtë faktor duhet mos të luhet nga asnjë lloj marrëdhënie Shqipëri-Greqi. Dhe fund fundit nuk po jemi në luftë. Edhe që marrëdhënie e cila nëse pas nesër do qetësohet, ne po nuk do zgjidhet problemi. Megjithatë duhet kthehemi ke faktori shqiptar. Deri tani nuk kemi incidente ose nuk kemi tregues që ka të tilla dhe besoj nuk do ketë politika greke edhe nivelit më të lartë, por edhe nivelit dytësor të pushtetit lokal e ka ndarë nëse fundi faktorin shqiptar që punon në Greqi dhe pa nga pak po bashkohet, po angazhohet në jetën greke në shumë forma dhe në shumë nivele, me problemet që ndodhin midis dy vendeve. Por megjithatë duhet kemi kujdes, sepse i kemi parë në të shkuarën, i shikojmë ndjesitë dhe inatet ballkanike, por në asnjë mënyrë nuk ne lejojmë politikanë shqiptar të lozin me faktorin shqiptar dhe me emigrantët shqiptar në Greqi. Ne si Komitet Selaniku demi përballë çfarë do lloj përfshirje të emigrantëve shqiptar në agendat, në marrëveshjet apo mos marrëveshjet e dy vendeve. Na dhën shpirti për Shqipërinë, na vjen shumë keq për marrëdhëniet me Greqinë, na vjen keq që Greqia nuk po gjen me Shqipërinë të bëjë atë që thonë të gjithë politikanët shqiptar, cilët po tregojnë që vetë vllafe kanë atë marrëdhënie strategjike të veçantë me Greqinë, por në asnjë mënyrë këtu nuk duhet pasojë të bien mbi faktorin e emigrantëve që janë në gjithë Greqinë. E kuptoj. Dakor, shpresoj që të ketë një reagim për këtë që ju thoni dhe një sqarim. Fundja dhe të mos shihet vetëm ashtu siç Athina thotë se ndalimi i Fredi Belerit është për motive politike, përfaqëson votuesit e pakicës greke në i martë, paktën të ketë një sqarim se çfarë përfaqëson realisht Fredi Beleri nëse ai do të jetë në vijim kryetari i bashkisë Himarës, siç edhe u zgjodh në 14 maj. Faleminderit shumë zoti Zyka, shpresoj të ritakohemi edhe në vijim bashkisë, kënaqësi që ishit me ne. I falenderoj dhe më falenderoj shumë dhe gjithë mbarë.